Për pak ditë mbushet muaj i shtatë prej kur vendin nuk ka krye prokuror të caktuar. Kjo pozit nuk do t'jepet blerimi sufaj që e pati fituar garen, dhe në gjykatat të përfundoj tër procesi i ankesave. Aktualisht rasti është në supreme, por zxedhjën e këshilit prokurorial, po e svidon vetëm Shqipdon Fazliu. Me datë 4 nëntor 2022 është pranuar kërkesa për i shqyrtim të jash shumë administrativ e ushtruar nga Shqipdom Fazliu, e cila aktualisht ndodhët në punë. Krejtë ndryshe, ish kandidati tjetër Arment Hamitin nuk i është drejtuar ende as themelores e as apelit prokurori i tha klanit se nuk ka e shurdor nga pozita e krye prokurorit, por nuk e ka pranuar ende vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila në korek nuk e pati gjetur veten kompetente për të shurduar ankesat e fazliut dhe hamitit. Kjo gjë ka penguar të vazhdoj gjdo procedur. Kushtetuesja në anën tjetër thot se ka prova për të kundërton. Vendimi i gjykatës i është dërzuar Zotrit Hamiti më 29 korek 2022, për shka gjykata si dëshmi posedon edhe flet këthesen e nëshkruar nga Zotri Hamiti. Dërisa të përfundojnë gjithë procedurat në gjykata, krye prokurorin e ri nuk e dekreton as presidentja.